Bismillahirrahmanirrahim. Të gjitha falenderimet dhe lavdimet janë vetëm për Allahun, Zotin e gjithësisë, dhe salavatet e përzemërta mbi Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam, ditën e bukur të xumas së datës 11 prill 2025 apo 13 Shevval 1446 Hijri. Vëllezër dhe motra, pas shumë ligjëratave a këshillave që dëgjojmë, pas shumë vitesh jete, pune, përvoje, a kemi mësuar se nuk na lejohet të paragjykojmë për njerëzit dhe qëllimet e tyre. E kam fjalën për atë kur themi, hajtë se e di unë atë, e njohun mirë atë, e di madje edhe në zemrën e tij çfarë fsheh. Allahu na ruajt prej kësaj dhe na mbajt larg prej këtyre lloj njerëzish. Një vajzë e vogël, e pafajshme dhe e dëlir, i shëndrite fytyra plot nur. Në dy duart e saja mbante një kokër moll. E ëma e saj e thiri dhe kur e pa me dy kokra moll në duar, i tha: "Bia ime, a ma jep mua një kokër?" Vajza e shikoi të ëmën në sy për disa sekonda, pastaj shpejt e shpejt së pari e kafshoi mollën e parë, e pastaj e kafshoi edhe mollën tjetër. E ëma u hapit shumë nga ky gjest i së bijës dhe mendoi në vete, pra paragjykoi se ajo nuk dëshiron t'ja jap asnjërin moll, prandaj edhe i kafshoi të dyja. Dhe ashtu, disi e zhgënjur, pa folur asnjë fjalë, ja ktheu vajzës shpinën dhe u nis për në kuzhinë. Vajza u turr me vrap pas saj dhe duke i zgjatur njërin prej mollëve, i tha: Mami, ja, merre këtë, se kjo qenë ka më shishme dhe më ëmbël se sa kjo tjetra." E ëma mbeti pa fjalë, kurse e bija të gjithë neve na dërgoi një mësim të fuqishëm. Për fund, në këtë ditë të bukur, ju rikujtoj se jemi këshilluar që pas Ramazanit t'i agjërojmë edhe 6 ditë të muajit Shevval. Dhe kush e bën këtë, do të ketë sevapin sikurse të ketë agjëruar të gjithë vitin. Andaj, kush mundet, le të mos e humbas këtë rast të përditshëm. Ato ditë mund të agjërohen me rend, njëra pas tjetrës, por edhe mund të agjërohen me kapërcim, e mund të zgjidhen për shembull edhe ditët e hëne apo të enjte, apo ditët e bardha të muajit, pra kur është hëna e plot. E rëndësishme që këto 6 ditë duhet të kompletohen më së fundit deri me datën 28 prill 2025. Përpara xhamis Rahme në bregdetin e qytetit Xhidde në Arabinë Saudite, përballë detit të Kuq, sot ju dërgoj të gjithëve një selam të veçantë. Allahu ju pranoft xhuman dhe gjithë duat e lutjet e namazet e ditës së xhuma dhe të gjitha duat e tjera, dhe inshallah Allahu të lëshanhu na ka të gjithëve nën kujdesin e tij. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.